Që e fillova. Qyle? Po. Qa ish pi përja, shëve, si punon, ashtu? Po. Unë nuk i qeli. Po, ti. Si qeli ti kontrolloj, a ka zanë bret nesh, a s'ka zanë, e kuptish? Po dhe. Ama ko formon një edhe një ashtu, Një eksperiencë. një eksperiencë, si të thomë, një bindje, si në startin, e di? Japi atë si duhet, e ne. Ta njofish vonë atë, se dish, vezën 12 orëshe, e di? Po. Kur të e ke mbroj atë, atë e me një radhë me shpërtin. Bëjsh 50 bërtnesha, as nuk i kontrollosh. As një mos e kom kontrollo. As një s'ke qeli, a? As një, qështu ta qelim, e në qajmë a ka zanë, kjo as ka zanë. Po. E di? Ama unë e shoh mbrapa për përjashta. Unë bëj punë tjera, u pras greza, bëja qysh punë. Pastroj, shefi sa pastër? Po, E po. kuptish? A, ashtu barin me ranje shkepi. Unë bëj punë tjera, ama nuk bëj punë këto. A unë e shoh për përjashta. Se mbrapa, kur lëm pjellja e parë këto, kuptish? Po. E në atëherë si shtonën e rojtarët. E djera, çdo pjellje i ka ato të veta numrin e vet. Numrin e vet. E lëshon një pjesë, e shoh është për jashtë. Fillon poleni të ije. E di? E do të thotë se matica ato është, mbretnesha. E ke të qartë? Po. E zanme është. E zanme. Për jashtë i shoh ish- këta punët. E në rresh rahat. Rresh ratë. Shkom ta shoh ky, a ka zanë? Po Po. që ta qelim shtej? E shesh ai sigurt e në më vetë veten, ka zanë, pjelljen e ka. Që kjo është me pjellje. Po, a? Me 1 milion%. O me një të fondit e ka shtej, o ditë të vogla. Ditë vogla, po. Po, varet në bazë të ushqimit në fillim, në startin, si ja kom lisho unë. Po. E di? Në që se unë në startin, si ja kom godit ushqimin, i kom qo pak ushqim. Ajo është është me një pjellje. Po. A mund të jetë me di, se unë ja dhash kushtin, ja dhash 12 kile, mjaltë. 12 kile mjaltë. Po, Po. si për shembull, shumë i ka ata për start. Po i ka për mbrapa. E ke të qarë? Po dhe. E në bie ajo. Po bie një pakicë ushqimi, 100 gram në ta bie në ditë, boll të mos e harxhon këtë për dimër brenda. Po dhe, po dhe. E çojmë shte ta kontrollojmë ne mjaltin, e di si me thënë? Sa ka harxhu? Sa ka harxhu, po. Po, e ne është rregullo. Po. E kjo është fondi i bletarisë. Po kur ndodhen kjo? Kjo ndodhen ama, e din, kur është në koshi i pastër, s'ke probleme me varoan, e ke të qarët? Po dhe, po. Kjo është. A kur ke probleme me varoan, ajo të bën rregullime. Kur thash na bleta punëtore, e din? Po. S'ke qo bretnesh, të të fillon të bën mashli, se ato janë ashtu në steril. E din? Po. E në ato e turbullojnë punën. Turbullohet atëherë puna, ka bë, ajo i ka bë për varoa ato. A kur është i pastër koshi, as kem na punëtore nuk lishon ashtu. Nuk lishon më roje pa mbretnesh. Unë për shembull, kum pa kosh, ka qenë i pastër, e roje pa mbretnesh ai Po mbret. vedesh. Vetëm të ardhur i rabjeta. Po, ka pak i bie. Po i bie, se ato kanë jetëgjatësinë e vet, e ne e shimit atë, një në dhjetor në janar e thosh, shu bëma? Po dhe shkujti koshi. Po për shembull, s'ka pas mbretnesh. E kuptish? Se më një ndyshte e mbrapa mbretneshën. Marri pak vezë për në anën tjetër, koshin e di, pa bjetë, se është gjenë tjetër, ja derdhish bjetën, ja vëndysh vezën këto. Ato e kapin mbretneshën. Pa problem. Pa problem. Ja apish mbretnesh, kur të dush. Po dhe. E kum llafin. E në mënyrë ndrysh kur të dush mbretneshën. E shte unë i ndrova krejt mbretneshat këto. Sheve, qitë e njëna, tjetra. Tjetër, krejt i ndrove. Krejt. Pa problem. Si ta marrin startin në pranverë, se në vitin e ditë ajo i kanë ata vezët të caktome sa të bërë. Po. E të shte du ta dish në vitin e ditë sa shkua, a më vlen ta mbaja ajo. A unë shkuj për gjithmonë të merr kjo për shembull në vitin e ditë, si mjet, kjo është e parë, e bëme në shtator, në gusht, shtatori më, i thonë, e leme, kjo është e shtatorit. E shtatorit është është kjo? Që shka e shtatorit, e shtatorit, kjo, këtë vezët si jenë në pranverë, i dirdhen. Po. Të këti viti që i kanë mbet i dirdhen, plus të vitit tjetër i kapën. I kapën. E këto është vantazhi. E atëherë në këtë të më punujsh e në bio, CC, të të bon shumë bjetë, më në mbroj atë ta kapën, për shembull kornizën, të pa ndërton me ta ndërton me dillën e vetë, ta mboshën me mjaltë. Po. Këto është vantazhi, ke Vantazhi. bretnesha. E në unë e studiova shumë këtë punë, e di? E në vjetë ma dha rezultatin, e di? Po. Kjo është. Hajde ta shohim koshin një. Që e shohesh? S'ka të ushqitme. Eshte unë a rrezikuj. E di? Po. Po pse unë kom bindje se nuk rrezikuj? Se unë e kom bo prova, për shembull. E di? Po dhe? Kur unë një vit e kom bo prova, e kom dalë, kom kalo, eshte unë rahat. Me e pa dikush këtë, thot, ki s'është në ment, e di? Se në caktujnë, si me thanë, me për dëkënde, një thot, i duhen 12 kile, i duhen 20 kile, e din, a, në këtë gjo. Po. Jo, ma ajo, ajo, mjaltin e mban në bazë të, sa ma tepër mjalt të ketë sheve. Dakord, se ma mirë është, ashtu? Po, normal, normal, s'diskutohet. Ama atë ta marrë rezervë për në pranverë, edhe, Po, po, A në po. pranverë të të bie tjetër ajo? Këtë ja ke zanë vendin ama ndodhen, ajo. Po. Na du ta lirujsh. A kjo është e lirome pi qëtëj. Një pjesë e ka pjët, llafi bie, atë ku të dimnon, pjesën tjetër e ka bosh. E ka E bosh. të thosh kjo kështu, a, kjo s'del. Me pak, kështu thosh kjo s'del. Ama, që? Jo se këtë në mënja e kishte dush. Po. Shtrohet pitja, qesha, për në këtë ta qeli unë, edhe? Po. Brednesha, fekundohet, e në këto, si nukleus, fekundohet, e në këto. Po. E kuptish? Për shtrohet pitja për të ngroftin, shte. E di? Sheve. E qarë eri vjen. Era sapon. Era sapona. Varoan të më në diktu ishe njerë, sheve? I vjerë Jo, ka një keqe. erë. Pak varoa të kesh brenda, vetëm afroja ondën të shtatë. Më jarë kontrolla, më unë i thash, afroja ondën këto. Rasim thash, që është kjo? Kjo është parfumi i bjetës. E, kuptish? Po. E, e në mbjet. Për colla është, e pa e bon kjo, 1 milion dollar. Po. Kjo e bon. E kuptish? Eshte unë vadëftova. Që që është kjo? Kush e pa, e pa. Po. Vetë ato të mëj të para si e pan, ishin më të zotët, unë vadëftova. E në kjo 1 milion dollar. Ashtë. Kuptish? Po. 1 milion e thash kështo, për në një planetin kjo miliarda kushton. Kjo kushton miliarda, kjo e mban bjetën shtë si e qelon. Po Në dhe. të kundërtën, kur të merresh me varova, s'keja bletaria, taj. Unë vendosa ta lama. Po. Ta lama, ta la, s'durohet. Me oksalina. E, apa. Mo, Shqyqir pi zotit, brejna në një moment, këta dy vitit e fundit, disha ta lama. Ta lama, ta la. Më lodhim. Nuk mbaj bjet ma. Ne di kosha vetëm për sport, tolla, e di, ama unë nuk shtoja që gjoja brenda. E me, e kuptojsh? Po dhe Jo po. se s'di ti bujo. Ajo shumë e thjeshtë është. Që ndalet pile është e, ava ja mërë. E në stërkati, boshe me oksalin këtë. E në stërkati, kuptojsh? Po. Se dikush mund ta shef këtë. E thot, ama pa le që ka shtojmë brenda. E kuptojsh? E Po. sa të ftohen ne. E na thot, vajra esencial, vajra esencial. E kuptojsh? Se s'besojnë njerëz. E shefe kjo. Unë të duja jeki këtë. E kuptove? Po. Se unë kur ja dhash 3 kilot kësaj, që ndodhi? E kuptish? Pjellin e parë, kur e lirujti ajo, e din? Po. Fillon të bon cënë. E në piku ta merë, pi merë më me shpejtësi pikë tonal. Për kësaj ja dhash, për kësaj se ja kom dhanë. Llafi bie. Kësaj modë ja kom dhanë anash. Se merren pi anash ajo. Atëherë që ndodhën, se unë kur ta qel këtë, kjo sigurisht mjalti si ja dhash, unë e ka. Po. Jemi sigurt. E ka, poshtë, anash e ka. Po. Se e ka marrë pi përkijet, drejshe ja kom dhanë. E ke të qarët? okej. Atë ka rezervë. Rezervë. është ma potencë për në pranverë. E ke të qarët? Po. Ah. Po kjo e ka marrë anash. Ama për ku e merr anash? Rami nuk është 2 kil që kështu sheve. Kët se nget. Ta ketë më afër. Po e merr këtë anë të ta pastron. Të pastron. Po, Po të dhe. qon anën tjetër, sikur të mbëlidhet ajo sheve, hop, e ma atë ndalet ajo, e ne shkon kështu. Pinal, e fillon ka pak, këcoja, s'ka mbroja la. Që është i thosh kështu, a, mos bjetët mos paska? Mos i guzo asaj si i shohesh bjetët nal. Kur i kene nal bjetët, e ke vetë vetën në rrezik. E Po. kuptove? Bje të rrojnë, poshtë. Poshtë. Poshtë, poshtë. Ashtë. Ajo është kosh. E, ami. E këtë gjërë. Që s'rrojnë nalë? Që s'ka mjalë kjo? Ka mjalë. Mos rrojnë me nalë, s'ka nevojë. S'ka nevojë të rrojnë nalë. është gudit kjo. S'ka nevojë. Me të pame unë si e shofi. Po. E nap garancë. Atë dhe në pranverë kjo jo. E kuptish? Kjo është shumë interesant. Kur të ke mbroj kështu ta, edhe ta kuptish bjetën, ta njofish në rrësh gjithmonë me shpejtin rahat. E në unë në fillim se kom jo. E pranoj, edhe? Po dhe. 5 vitet e para, edhe si me thonë, mendunja se e kom mësov bletarinë, po më ikte. Më ikte. E thunja, po që më kjo duel, kjo s'duel? Jepi një analizë. Me për tu arë të ndërto dorë. E në unë shtë kur shtuj, në i, kur e spjeguj në video, e qelë kuashi, i plotëson kushtet për në anën tjetër, shtuj, në mos, me e prek. Me e prek. Nuk është po unë është e unë bëj një, E dan të e tjetër. dan të i këtë. Po dhe. Ose këtë, o këtë si e buj, si me thanë, si e kom qo në startin mëjrë, me vonesa e nëse në broje të dimnohen. Të dimnohen, Po, po ke dhe. presh punën. Po. Vetë dora njeriu të ta marrë drinin, ku e larë drinin? Ah, nema drinin. Po. Që të duhë më një jek ishte. Po. Ama unë që se e jeki? Se e jeki se du të bëj më pak punë. Ma pak punë. Kom një bindje se kjo dimnonin kështu. Po që ndodhe në këtë? Ku është dallimi ishte se edhe këtë dhe si e shef se ai ka, ai ka pa si dimnoj bjetën. E di? E nuk mund të thomë shte si ta pregadisim bjetën për dimën. Se jam marrë vetë. A unë ta pregadis për dimën. Jo ma jo, vetë pregaditet. Ajo vetë pregaditet. Është pregaditi për para në që se unë dorën në fillim kur e shtova këtë, kur të thashë, kom bo gati, e, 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 në startin është puna. Po dhe po ke starti. A, është. A në qoftë të startin, si ja ke dhanë, e mbrapa thosh, hajt t'ja pak sherbet, si të djel, e din, ta bon mjaltin e qelët të poashtë, e din, si të djel dimnit. Atje e bëj të shumë punë, bëj. Po. A kur të startin e ke bo të mëjrë, njëherë e bona, unë që thash, këtë ta bëj qëtëj, e në pranverë ta qelë më ka nevojën për një tjetër. E din? Po. Ajo krejt lidhet me, me atë në fillim si e ke bo të. E në ke ndalë dorën ma. E ma baru e ma shajsh mua. Ama ajo formohesh njeriu bletari vetë ta formon atë bindje, e din? Si me thanë, me kornizë të madhe. Di anat me ushqim, pa tjetër ata me ushqim. Se mbrapa, e din, të të munguan ushqimi. Të del ma e dobët shumë. Ma e dobët shumë. Në me mëzoj ta merë vete. Po dhe. Ata e është kjo mirë. Shefshte kjo mjaltin si adhash. Një po, një jo, ashtu? Po. Që shka mbet për atë mjalt? Qenë pak ka mbet, shavish? Po. Këtë du ta qëjnë të poshtë. A më sheh se që rami bukur është ki për pjellje? Po. Për në pranverë. Unë qerat ja kom dhanë të pa ndërtome. E ke të qarat. Ama këtë kur ja hapi shë bredneshës i hap shansi sheve. Bredneshës i hap shansi të i për nalë të pumpën këto. Po dhe po. Se bash atëherë si duhen këto rama. Se në kjenë të dimnit. I duhen të pranverës. E këtë e gjarët. I Po, për po. me dëshirë të pumpë. Të. E në unë t'ja ndruj këto. Jo një po, një jo. Po shef shte që të bëj. Që gjithmonë ka në një punë të bëhet. Që për shembull këtë. Me dasht. Ose ja, ja ndyr për brendeshën, të jetë Pa jo në këto, në këto shkuan, pa i të ketë afër. Që është ja ndruj potezin. Ti ketë afër, me i të bun, të, për pjellje të bun, Po dhe. ti ketë të ngjitme. Të ngjitme. Lazër. E kuptove? Po, po. Ja ndruj loja. Që rami i japi, që e mbrazi, Po. Ashtë. E ka tha. Që, që shka mbet? Sheve? Ko është s'ka mbet, atë. Që qarë bjet e pasër? Po, gjam. E. Që është këto për bijë, këtë japë tjetër më. Ashtë. Ta shkupite në këtë anë. Eshte, me mbrojtë, jo të me mbrojë, po kismet të mbrojmë, se ma kjo nëjsi, ka frikë. Sheve, këto t'i kapish në bio, një, dy, tre, katër, peja si ke shkopi në bio. Po. Vantazh i madh është. E pa çfarë mjalë që është? A, mjalti ishte fantazi. fantazi. Ai është mjalë për ilaç. E kuptish? Ai është mjalë për ilaç. E, më rami. Një, dy, tre, katër, pesë. Po. Sikur ja dhash? Ashtu i ka. A, ama ishte qershor, gusht. Gusht. Ala kishte gjashtë javëshe. Kuptish, një në fund të shtatorit. Po. E aton se në masi sa ka pat mbrenda. Ashtu? Po edhe po. Po që është me rëndësi, për atë moment, ato kanë puno, e din? Po. E kanë bajt pjelljen. Kanë bo pjellje tjetër, e ishte kjo, të mboshet pak ma mëjrë, sheve, se ka pjellje kjo prapë, ashtu? Po. Këtë ka të majit, aj, prillit. E në rresh ratë. Sheshte, si e kom rëdejt. Me e pa dhe kush shmendet. Thot, qysh bon ki? E vëdish, e në bëjma pak ponën. Një herë, duj... E mbarujti. Ta ndërtohen në bio, vetë. Po. Brapa. Kur ta bon këtë me, ti di lishohat kësaj. E kuptish? A, është. E kësaj. Se s'kisha ma me dru, mu soas në ato, e din me shkopi? Po. E në... I ndore këto me te. Po, po njënë që këtë javë në kështo javash. Ta qërë këtë me shkop ka në në tjetër. Se kom shko në këtë anë. Kështo kom shko. Po dhe? Kështo t'ja ndruj për qatë. Qeshtë është si. Ta të ke kaj dilli. Se ka dilli në këtë anë, e din? Për të dimno. Po. A, qesh. Qesh, këtë kështo. Këtë ka. Po, ja bashte. E, eshte, këtë ka. Qem që ka kjo, mjalka. A sho është mjaltin? Po. Starti është ki. A? Po, po, po. A, angër. E. A? A. Mashallah, i thosh. She në këta ishte. She se ka ma pak bjetë ka, shavish? Po. Se ka ma pak bjetë, këtë mjalë, ta spostojnë ata sa ma afër. Sa ma afër në këta. Ka nevojë. Eshte unë këto e thkej kështu, po prapë në këta anë. Kuptish? Jorë kështu. Po dhe po. Më bëjsh gabim. Po këto janë poteza. Në që do të se, ga, se ke rëndojt më herë, që unë janë ndruj vendin pak. E di? E, është kështu. Po, në këta anë. Ajde, bismillah. Ajde. Ejte, kjo ishte me polen, se ja qova kështu, jo, e di? Ende atë kej në anën tjetër, e në ashtu tuj pa. Ajde. Ajde. E mjalë sa të dush. A si ja dhash? Po. Shefte ku e ka po unë, shefe cënë si e bën. Po. Ka vish? Që këto do dimnon ajo. A, që ku ja të kej mbrapa cënë. Mbrapa cënë. Se para të substohan bjetët, e ke të qarët. Po, po, po. Që me bën një gabim, këtë ja të kesh kështo, kështë e ke bërë... Fatale. Të rregullohet ajo, avaja kur është mojra, ama Po. e, pre, e mundësh. E dhe kuptësh. Po këto janë më ata gjoja si... E din, Po dhe... si me një fjalë, e ke rëndojt më ere njerë, në një vjetë me këtë shone. Ama, e, sheve, Kjo e bona këtë Kjo e bona këtë- miliarda dollara. Kjo është miliarda dollara. Kjo e bona atë punë. Se, koha ka ne varohas mbrenda se ke? Njëni tha s'mundet varoha, kam unë co tha me bjeta. Jo thash ke mo del për jashta. Kuptish? Po. Sërroje mbrenda. Sërroje mbrenda. Pjerën. E ke dhe gjëra tani. Di. Javash. Ti lujmë ja kështu. Ta lirojmë vendin. Ti bëjmë një rokadë. Ajde. Pjellja ashtu? Po. Ta shohim bredneshën ku është. E, a është përgatit për dimër më kjo? Sheve? A shajsh mjaltin e qelët? Po. A, tu liro pjelljen, tu e mbosh me mjaltë. Tu e mbosh me mjaltë. Tokë, kjo është ma e fondit. Unë folë për vendin tem, për vendin malor. Malor. 600 metrë, sa është 500 mbi detare. E ke dhe gjarat. Po. Ai në det është ndryshe, ata pjellin një në viteri, ata në Itali pandal pjellin. Të dimnit i zavendësojnë me të pranverës. Pranverës. Është cikël dimnor me pranveror, si takohen ata. Po. E A, a ki është këta e këtë të dimnit. Ajde mbretnesha. Pa me të pa, unë se ndalë videon. Se thot ki nuk sheh mbretnesha, si punon, thot ki. Unë nuk e shoh më mbretnesha, unë e shoh vohet. e ka Vohet, e ka vohet mbaru Të parat kjo i shpërtheti. Po. Për ta regjistru në pejasa, të ditat janë këto. Të fondit. 60 ditë ka. I ka kalu 60 ditë. Që po. 20 mbretneshës njësë të përfundohet. Ka 21 ditë, 60, e, të ditat i ka shte. Që bilim sot mund të shpërthejnë. E di, bo, qëllon. Këtë jatë ke ka. Kur të thash në japish, ajo të ndërton. E kuptish se si është varë këto, do të... Ta punon ka pak. Ta punon ka pak. Po, po të ndalet, se nuk rrezikon ajo, e matën ushqimin. Po edhe, po. po. Që ki ramshtë të dirë ka. Po. Kjo këto, kjo ma sa të... A. Ajde mbretnesh. Di, të thash unë pa me qel video, në? Po. Di du të ketë. Shka vish? Pjellje. Ajde mbretnesha ku është? Javash, javash, javash. Eshte më qenë këto në anën tjetër, se këto të rejat, e di sa e problem, sa e qeli shkoshe, ikën të poshtë. Ikën të poshtë. Të në zhaj, shkollaj. Po besoj kjo du të jetë se i ka kap të ditat. E din, ajo ndodhën kur në fillim kur e qeli sjeftet, e din? Po edhe po. Kjo du të jetë këto. Prete në anën tjetër njerë kështu, se unë i dhash njësoj, po s'më me dalë për para, më të të thash. Po nuk më del. Që e të kemi në anën tjetër të fondit. E që e më të më del më, a qeku më duhet. Sha është kur më del më ve, qeku është. A më qeku e ma të mbretnesha, a e Që më e shej, një të një të një që Qeku është. Jo, a shoh është e. E shoh unë. Se kisha njëri këto. E si gjarpën shkon? Ja sa e e pret një me gisht, ai se shoj. Që e tërmajnë që është kujti. Ah. Po. E një desha ta një gjyzu. Ah, ashtu po. Se e njëri Njësa dhe thu një me gisht, ai nuk shefte kur gjo. Nuk shefte kur gjo. A të thashëm, kur më dirë për para, u një herë e kaluj, kështu shë, op, e në atëj, kur e ka vonu, nuk vjerë shumë koha. Dam në anën tjetër, mbarujti, ajo atoj është, as nuk e kontrolloj. Si gjarpën shma dhe. Si më dora këti. Si gjarpën. Dhe kush, pa me pa mbretneshën. Jo, a shfar. Ama unë kom një tjetër instinkt. E din? Si gjarpën shkon dhe. A të thash bjeta si rëje poshtë, u është gjithmonë më e fortë. E kuptove? Po. Kur e qolëm ne, tho shkishte më këtu, e mbjetë s'ka. Që e pjellja për para të shkon. Të jam rapa. Gjithmonë e përsëris. E kuptove? Po, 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 po. Kështu. Se disat në Youtube, e ne e shkruajnë. Si ta dimnojmë vjetër. E kuptoj? Po. Po shkan shkon Sheve, i kanë mësu bletarët këtë në gabimisht e di? Ah. Kështu frikën. Covidi, Covidi! E po. kuptove? E ne greja razil pana. Arasimi, Covidit, tje. Tje. Se më vinë ke mua ata gjilpanën, unë gjilpanën pikët e marrë. Se se kom cek asë një. Po. Pa reja të rasimi. Të merr Covid gjilpana, o po e di pa gjithë cigare në ditë ne. Marr frymë si luan? Si luan? Si si, se a mjalti no. E pa gjanë mjaltë, si më lidho. Ja, mjalti ishte fantazi. Jo, jo, po e ndu të hash. Ishte fantazi. Unë jam mjaltin Bio. Original të kësaj. Bio këtë original. Si jo. Shesh, e në një ndrova, e në e kontrollova, e pash. Sheve. Unë se kontrolloj një ka, tha. Po, vetëm për të për ta bërë për ta bërë video. Ai në në atë, po. Po edhe po. Njeriu kur e shef, ai ai punon vetë. Rasimi ashtu bindje thot ka. Shesh ki si punon. Shembull. Po edhe po. E ne të jetë e kënaqshme, po në. Se ju, ami. A kom frekun për këta shkupit? Po kjo për të merë në pranverë, o të thash, më ka nevojën për një tjetër. Për një tjetër magazinë, po. Kësaj, më të garantoj se e një tjetër. Jo më për këtë, këtë e këtë. Ujti, më të kja kolpon. Kismet me zotin para. Kismet me, pa, me zotin para. E kema mentalisht në shitje, e di? Po. Ne kemi shejtë një gjë, ama nuk është të shetë 100 kile, 50 kile për nevojat familjare, e di? Në prodhim, në prodhim, a, në prodhim si të dali, shtej, me njerë, 5 vitit e para, hajde fton. Po edhe... Unë 10 kile kësaj, ashtu? Po. Mund të thomë, kur ja qova mjaltin, që di muj, ajo ka ngranë 2 kile. 2 kile. Se bazoham në ato. Kjo, kur dimnon, këtë ka shumë këtë mjaltë. Këtë ka rezervën për në pranverë, ajo. Ashtu, a? Njerëz merr fuqi. Po edhe. E këtë gjarat. Po, ma tepër për 200 gram kjo nuk ka. 200 gram në korniz, 200, 200, 600, 800 grama, 1 kg në muj. 1 kg në muj. Shtojmë pak kemi nëndor, ashtu? Po. Nëndor. Dhjetor, janar. Se shtë të ndalë në pjelljen kjo. Po. Mbarojti. Gradat nuk shkon ma kjo në 35 gradë. 35 gradë si mban pjelljen. Pjelljen, po dhe. Këtë shkon në 24 gradë. 24 gradë, po. E në këto është, po shojsh vagët se s'ka, nuk buhet në këtë. Se kjo ka në aeroacjen e ka, Amir. Po dhe. Se kjo i bën aeroacie. Ama frojka është rohat, kanë frojkë njerëzit, se volumi është i madh. Kjo mund të anë, aj që një kile ma tepër. E kuptish? Po. Ku është diferenca? Ta mbëlluish, ta mbëshjelish, me e ne ta mbajsh në, ta, në hapësirë. Në hapësirë. Diferenca është se anë ma tepër kështu, se e shtoj në funksion Pi të ftohti, për shembull, të tanë ma tepër se të të ventilon ma tepër. Ma tepër. Se është bo prova kjo, e din? Si me thanë, shtoj këta pjellje si të vinë, si e thash unë, kjo nuk të të bon pjellje për të provë. Këto shtoj si t'i lindën, e din? Janë të fondit, të prillit. Të prillit. Shte jap të kuptujsh, te jap të kuptujsh se ato janë të nxehtësisë. Si në dimën shtoj, një në kur del pranvera, sheve, këto, ato të mbajnë prap pjellje në janar, në februar, këto si të lejnë shtoj. Si të lejnë shtoj, po. E në ato jenë për nxehtësi, si mbajnë sheve, hop, e në za, rrotullohen më erë, e në ato e kanë ata, ventilojnë, e projnë në krejt brenda. Si me thanë brenda është 24 gradë, për jashtë minus 10. Dije me kjo, kjo është, kjo është një kreaturë e Zotit, vetëm ta kuptojsh. Ta kuptojsh. E kur të e ke kuptu lojën e kësaj, rresh rahat. Po. Shtoj këtë ushqim që bie di një gjë, e din që kështenja ka lisho pakët. E din? Po. A se lije. Ama të mos frojkesh. E shtoj unë të jap peja të kësaj? Asnjë. Më manë ushqimin. E, shkujnë ash larg, frikacakët. Si bon keq një petër. Jo, ma jo, i bon keq. Se të njërë e lodhish. E du ta shkroje. E shkurtush jetën vjetës. Po jo. E dish, e, e kupton me ka e prapa, e din? Po. E ne, ata i vinë umbjet. Që që kjo? E këto varoa s'ka po. A, a. E, më kanë. Shajsh këto shkopitë, kur ta merë se asaj në fillimi duan këtë. Këto ka ajo, për shembull. 1, 2, 3, 4, 5, 6 rama. 6 i ka për pjellje, si mund t'i pjellën në pranverë. Në janar ajo pjellën një, pak, të vakët. Februari mund ta merr, në mars fillon një me tre. Si Një me tre. thanë, një bjetë i ngrofën tre bjetë. Tre bjetë. Se fillon nata të ngrofet, edhe fatik lirohet. Po. E atëherë me të madhe, pin marsi është, mars. Mos foli ma brava për prillin. E atëherë në prill kjo don rrugë. E rrugën ajo këmë dhanën. Po kjo të ta ndryshon rrugën. Hop, të të bëm për të, ato si ndërtujnë atë. Kuptosh? Okej. Se e lexoan kjo vendin, ashtu? Po. E të të bëm atëherë peto si ndërtujnë. E këto kur ta shohësh të i ka ndërto. Po unë i jap rrugën prapë, e din, sheve, të thash pares, me ma... e ja plotësuj me magazin. Me magazin. Ka nevoj, se më ka ndodhë ma jo, unë e di si punon në e foli. Jo vetëm kështo, jepi. Që më vjen në përgojë. Marrë vesh, Po dhe? që këto fjallë si i folë, unë i folë me prova. Eshte në drejtim të kësaj bjetës, se ashtu e ka qefa e foshën. Në kroje, jap këto. Se shtë i lash. Sheve? I lash në këtë anë, ashtu? Po. E, shtë i jap në këto. Në drejtimin e kësaj Po. që është e një shofi i shoj shkopitë që kjo shkopi do të vjen, të shkon drejt. E ke të qarët, Po me dhe vija, me vija. të shtrembët. E ne ka as postuj me drini, trak të shkon rafsh, Rafsh. ti të punon, ma më e. Ajde. Shoj linja si rë. Që ventilon. Po ngrofët, është din, Ngrofët është vetëm. që këta mbledhën mbrapa. E në këtë ta përkthej. Po. Që është? U bo. E në njerë, shojmë kështu. Dhe jemi kështu. E në këtë kështu. Ok. E në pranverë, sa të fillon pranvera, Një video tjetër. garancën. Po, video tjetër. Ama kur vjen ma kollajsh me kështu puna? Starti. Starti gjatë Ke pa në sport, e në, bo- në, në ring kur dalin. Ai që e ka startin, Ai të ai fiton ringu. ai fiton ringu. Se starti është puna. E që është këtë problemi në start? Se mbrapat e të cilin shumë punë. Po, Si orienton me ushqimin? Ta ushqejt mos e ushqej. Vjen i ftohti, shërbet që t'i japi. Kuptojsh? Po. E, jo, voni mbrapa. voni. Voni. Se ajo për ditë punon ka një ka pak. Për ditë. Shëj shëjsh, sa ti ndalet ki dilli, e pa mjaltin e qilët, e natë një tëshkë si i ka mbet, në më në bon. Se në bon, pa jo e di e krejt, anë se ta bon. Se është e lidhme me natyrën. Po dhe Më për neve, ne jemi ato si prej peta. petë prej gjuja. pona. Qi, ko është, blako. E shqesuj, që unë e shqesova është. Po s'ka gajle ajo, se bebi, ava ishte me dill. Thot, okej. Që shtoj me një ndalet, ajo thot, nuk më preku, nuk më vju, thot. Nuk më vju. Dhe ishte, unë mund ta, unë shte më një qit një, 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 një dy kile radhë, ha? Po, një dy kile mjaltë. Po, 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 po. E një dy kile me një ishnjë. Po, A, është. Se ajo, bolle ka bjeta kuroja atë, sheve, ta, e në a, ato e ma. Këtë anash, për në pranverë është ajo. Në ke ushqim në pranverë, pjo, se të kur njëni tha, koshi posh në preket. Edhe? po, Se se ka kupto lojën e të bjetët. Preket, më undi ta prekish. Mundish ta prekish. Ta prekish ama vonë. Në shtator. Kur i bije bjeta, mjalti mbetën i lirë, 6 kg me ja marrë. Me ja marrish. 8. Ne ka full. Po. 12, ho ho. I ka një boll i ka. Se disat 15 kg, folin vetëm kështu për menç. Sa i duhet bjetës për të dimnu. E ke të qarët? Po dhe. Po, mirë. Se të kom vu me 4, po disa kom vu. Një dorë, unë, nuk... E shavish? Unë, ashtu po në. Që? Një dorë. I ke të qarë? Po dhe. E prandaj të thomë, unë nuk kontrolloj. Dhe? Se si është e bo me njona? Është e bo me një tjetra. E, është e, e non të fantazuj, ishte të filloj të fantazuj, është godit kjo, po kjo është godit. Është godit, po dhe. Jo, ma, ata, në qoftë se të në statin, ke veprova ashtu si duhet, krejt një i ke. Krejt një. Pe ndrove dorën, atëherës, guaj, kur thot italiani, e di? Po. Atëherës, që këse, këtë e pas ka sos pak ushqimi. Ma, po ka ush. Ka. Këtë e ka anash. Pret shohem jashtë kështu është. Shohesh thu është ka bjetë. Po. Si të thash pare. Po ashtu të rrojë bjeta. Po ashtu të rrojë. Ama sheve. E përjashta ka është, kur të vjen ajo, e përjashta ka ndalë bjetët. Po dhe. Të merremi vesh. Që kjo duhet të rregullohet pak më tepër, po ka shanse. Këtë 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 mjaltë të shohish? Po. Ta spostojnë këto. Në këtë t'i afrohet më afër. Mm -hmm. Po varet e din ndodhen merr ka pak se nuk ka nevojë shumë, e di? Po. A, në mos i bie me shpejtësi, e shoh nuk e lën këtë ka. E spostojnë me një në tjetrën. Po. E afrojnë sa më afër. E kur a sa më afër shte unë si shkuj, e shofish? E në s'kom mjalt, atë e rrezikuj. Rrezikuj. Sa më afër shkuj, atë e rrezikuj. Ajo ma rëndet më shpika. Po që kjo pjellja ku e ka? Isha është pjelljen? Po. Brëndeshën s'ma jep njerë këto. Në anën tjetër mua. Jo, që ku që ka. Që ku ka shku? Shavish? Që ku? Mos ka nevojë që është afër, që ku? E pa? Po. Ma unë si e pash, be? Ha? Po, e lyshteni? Jo, vetëm kështu, gati. Gati. E pa, kjo më pak Po. ma, pak ma e duhet pjatë. Ama nuk ka problem, e, dhe kush e shef se të në Kjo pa le, she, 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 she. Po. She? Që më qef Që ku kjo? Shavish? Më qef në anën tjetër. Që ku është? O, ti ndërmiza. Ato, ama ne ke pas nevojë. ne? Ajo do ta dëfton potencën e vetë. Po. Ndrujnë më me njëre. Me njëre ndrujnë. Që unë e pash gjenë një kuash, bash e qola për merak, të shoh, pi këto që shtoj në, shtat, në tetor vëndrova në 10 brëdnesha, e të shoh e kazan. E Po. Me njëherë këshin të shoh çubuk tjetër. Në të... E këto ka pjellje? Po. Po. Kjo do të kuditet. Ka mjaltë. Se ka cënë kjo, la, shajsh? A pjelljen e ka bo. Po. Pa vaja i mban, e di? Për të rregullu. Pret të shohim. E kjo me pjellje. E kjo me pjellje. Shoj që ka bo. Mm. Ka që ka fillu ta mbushën me mjaltë të çelët. Po. Ah, se në qëto i bje mjaltë ajo. Ama jo e di e qëllin mjaltë ta, ta, ta mdonë qëtej. E di? Po dhe. E ne janë ngatrujmë me pe ata me sherbet. Ne më janë ngatrujmë po unë. Pa, di. Polen, e ka sos polenin. Më, mjaltë ka mrapa, në këtë anë tjetër më ka polen. E ka sos. A ka, po. Që me polen është. Me polenin. Cën e ka, këto dhe diminuan ajo. E kam projtë se këtë, që këtë e kam projtë se, kuptësh? Po. Që e që është. Ajde. Ai zgaljen se ko. Kjo do të jetë me mjaltë. Ne i kum qovë. Që është e kanë marrë pak. Ah, e kanë marrë pak. Ta spostojnë këtë. E që i ka këto, ajo është atë. Për s'ka nevojë, edhe si me thanë, sheve, që që duadhën. Krejt këtë mjaltin pi këto, këto e njerë, shavish? Po. Këtë këto, këtë në mbetën bosh. Po. Krejt e kja këto, sheve. Një, di në këto të treja. Të treja, të ku... E këto të dimnohen. Këtë një, këtë mjaltin këto, e në këtë këto, të të afrohen këto. A të ku dimnohen, fatikisht. E në djela e pa problem. Po dhe po. Ama, se, ama këto alarmi është. Sa kilo i ka. Që për shembull kjo ka kështu. Që shtet jam atë. Kjo ka për mbi 100 kile ka. Mbi 100 kile. Ja vash, le të shohim. Mbi 100 kile. Kjo ka, e kjo ka. Afër një kile, si ma jep. Një e zimt. Këto kishte cëmë, jo? Ja. Kështu pak, jo. Këto ka fillu në qoshë. Me voa. Një e zimt. I munguan pak me se ushqimi, po. Po pak, ka. Me javash më, më këshim proma, njarë të qelët, në asë e pash, po. Atë me mjartin e qelët, 2 kile i bo. Javash, kjo ka pak mjartë. Këto mjaltë të qelët ka fillu që shtoj të zitojnë të mboshin. Të mboshin. Po. Mirë, Tre kile mjaltë ka kjo? Po. 3 kile ka mirë. Tre kile ka. Me kjo ka një. Po peshon kjo, më një të qilët më në shërën, peshon. Në 10 kile. Që si zitujnë? A. Shtou njerë. Tre kile, një kile, dy kile, tre kile. E një dy kile që do kjo, për të siguro ma kështu e di? Për të siguro 100%. Po, për të siguro, andi. E një dy kile që kjo bëllëmbohat. Po. Këto janë po në dorën kërë ke qenë në startin. Po. E? Ama e shoh është di me pjellje. Javash, unë të bëj një punë. Një dikil që ja marrë kësaj. Ene... Kompletoj. E kja të qarë? Mm. Kështo më mundish të bëjsh. Ama gjithmonë. Në bio, e di? Në bio, pre. Ah. Ama ta kuptoj që e din si me thanë... Sa ushqimi duhet. Marish, nuk është puna as ta zdruj, mama e të mos del njona, bare me kom tjetrën. E kom tjetrën. Ama s'ka problem. E di? Me njerë, si me thanë, kishte pjot, pjot. Këtë e ka pjot. Kënë këta. Që ato si shojnë ki nami edhe i të dijave shte, i preshi për më pe. Ha? Po. E kjo ka të kiqë. Shëvish? Po. E në polen i madhë është që është. Kjo e ka polenin me këto. Okej. Eshtë. Shështë. Kësaj i duhet poleni. Se në poleni e mbanë, ushqime ka në polenin, a? Po. Të është puna. Eshtë, shësh. Ja ka pa këtë poleni ku e ka sa, shësh. Po, si s'ka polen si është. Eshtë. Shavish, këtë, asaj, se e ka e këtë me mjatë, shave? Po. Pjellin e ka këto, e në rresh rahat, e më të dhja të siguron. Eshte, si bëhet kjo? Se këto si janë të njëjtit gjen, e di? Po. Me ashtë se unë kësaj më të, të kapen këto, e di? Po. Copat më të buan. Po, e bësh kështu. E di? Po. Kësaj që e këto, çka mbet, ka mbet? Ashtu. Në vredni e ashtu është këto, se e pam atje në pjellje. E këtë kështu. E kuptove? Po. Sheve kjo gjithë polen, gjithë... Gjithë, po. E bllombon këtë. E bllombon. Siguroha, rresh me shpërt një radhë. E ke të qarët? Po edhe po. Që u bogë. E. Eshtë e shtruat pitja, a mund të mbanja ashtu? E di? Po. Është me s'ka problem. E di? E di. E kuptosh, ajo e di e si ka bo, a e ka Si. matë ushqimin, e ke të qarët? Po edhe më për të nditë ma sigur. Ma unë se di, kom frikë. Këtu është e loja. Eshte unë s'kom frikë se ja dhash. Se 2 kile, 2 muj shkon. E kuptove? Po. Kjo është. Le ta gëzohat se kjo këto, a? A. E. Ashtu. A? E, për këtë me euro, a me tjerë këto të më është. Pash, për më duhet. Jo, më tamam jetej. Brava t'ja ndryj me këtë kujdi se është tërmbo këtë. Si se kom pa, në sa ndo kom ta në qetë. Se kom pa. Që është me rëndësi, që kjo është Amir, t'ja masish ushqimi. Në që kur të se edhin, në ke dish me sa ushqim del, Del. ja e bësh problem. Problem. Sherbet. Po. Atë ja shkruish, pret që t'jap sherbet, a kur e ke mundësinë, kësaj është dhanë shansi, sa ashtu ka qenë dora, edhin të bije të rregullohet më tepër, E në kur e kam bo, kjo për pak shtohet, Shtohet, po. I ndihmojsh pak. Që më mirë është i kontrollojsh kaj fondi, e di? Po. Në ushqimi, e di? Më mirë është i kontrollojsh. Ai tjetër e sa po unë shtoj, unë fol për vetë dem se se zhbuj, ai tjetri, e di? Më mirë është i kontrollon, e di? Po. Matën ushqimi që vjen tetori, në tetor bëhet ai, jo në, në shtator. Po. Në tetor, në të dalmen ma të pjelljes. Të pjelljes. Atëherë matet ushqimi, e di? Po. Kur ma E, se kjo ka bo, bo, e në bi, unë se ko t'japi, është i bi. Ko t'japi. A, për të gjithë si ma i sigurt? E. Në tetor. Më unë jam pas një javë, për shembull, e di? Po edhe po, e kontrollu një njëherë. Po, e di ka vaja me diell, ta lajem pak, thonë. Shkuj ma vonë, e di? Ma vonë. Kontrolloj ushqimin, tjeta vaja mërë që si sot me diell. Ama kjo, kjo, kjo kishte boll dhe... Po, e, e di se një 2 kile kjo, për shembull. Mo një marish. Se ka problem. Ja, për tjetër. Po. Ama kjo me 2 kile e ke qitë në pranverë. E ke qitë në pranverë. Di muj. Te kjo e në pjelljen e kishte me tëja. Po. Të rëndojt me gjaj ka. Edhe këto Diana shëve, të unë e kuptuj se e ka mundit ja marri, ja. Të përndrojshe S'ja preki. T'ja marrish, e ne mëse dikton. Që unë hipotetikisht e qola këtë për të pa një gjo më ndryshe, më ndryshe. Për të një gjo. Po. Që që kjo është? Është, të gjitha, shoj, që kjo që punojnë. Kretë një dorë një. Një dorë, po. Ama ke ushqimi, ushqimi matet në bazë të të thash, të kornizës. Të kornizës. A në tetor shefet ma kjara, po. Po. Filloi ta bë, të vëndon mjalë të qelët, cërën e ka bo, të garantome e ke. Atë më se shojf sa e gjanë është që shu është. Ta gjonë të thash, 10 kilo ma tepër për punën e ventilimit vetëm. Kur Po. që ajo është luan diferenca. Sa si e shet, atë ki më një ishte shtë të magazinin. është. Po dhe po. Po unë e di se ti t'ja nduj mbrapa, e di se nuk e ka problem. Nuk e ka problem. Ajo mund të ky magazini, ky atë të tipin atë. Prapë të njëjtën punë po. Po. Jo. Unë i kom bo prova ata po. Si me thanë, njeriu si me e shef videon, e ta pret ta bëj njëherë, e bën një vit, ashtu? Po. O, tamam, ti. E provoan, një, një vit e provoan. Po, e na ma bindet me atë. E na i lecohet puna. Se unë kom tjera punë të bëj, se që të merrem me këto. Po dhe, Na ditë, captohem, pas në këtë se në vajshmë. Po. Që ishte kulloj për gjertës. Për gjertës. Të mbajtë. Të mbajtë. Të mbajtë. Pa në gusht. Në kurik. Oh. Që jeton më. Po unë vetëm me këtë i lagë, sheve. Me atë 1 milion dolar si kushton. 1 milion dolar që. 1 miliard dolar që. Gusht. Sheve? Po. Sheve këtë verë, she. Ku jemi? Që ku është? A, që. E kom shkua për në që unë, se 100 gje. Aj, një. Që kjo ala polim bie. She, she, she. E ka pa, ashtu? Po. Që. S'ka të verdha i vrava. She. Po. Atë punë e bujan. Po. Me, me s'qetësohat. E pa, she si punon, polim bie. Po. She, she, she. A punin e jamoron ka? Po, vje Ma polim. kjo ka ashtu fuqinë. E ne ka pak polen, në anën tjetër. di? A kjo e di si kishte nevojën? E kishte nevojën. E kishte nevojën. Ma unë janë ashtu, po kjo ma e bllombujti. E bllombujti. She sa gëzim kanë, she she. Po, She si gëzohen. Njerë se në jerë mjalti. Njerë mjalti. Sa kërdotor, thot, këti, katastrofë, thot. Po s'ka ama, kështu është bjeta. Kur të bindesh në një farë, kontrolla më jerë në ditën, pa, Po. Po, një atë. Që si kjo? Në bio të të regjistrojmë. Në bio. Ti në pranverë regjistrohen në bio, e, me subvencione më më tepër, 30 euro më poshtë. Po. Ama du t'i bësh 10 vjet. 10 vjet, bletar. I ka pjesë vetë se më mbajti. Au. Ta ndali?